Ndërmarrja u sillet kanalizimit të qarkut Shkodër po vijon zbatimin e planit për pastrimin e kanaleve për të përballuar sa më mirë rreshtet e shiut që do të jenë gjatë sezonit të dimrit. U sillet kanalizimit të qarkut Shkodër kësaj herë u angazhua për pastrimin e një prej katër kanaleve më të mëdha që mbledh ujërat e bardha të Shkodrës në zonën jugore të qytetit, pjesën fundore të lagjes e Mark Lula. Ky kanal me një gjatësi prej 1 kilometër është i rëndësishëm pasi bën të mundur kullimin e ujërave të shiut nga rrugët dhe sheshet e një pjese të konsiderueshme të qytetit të Shkodrës në mënyrë që të mos përmbyten apo dhe ujë të kullojë në mënyrë të shpejtë në rastet e rreshjeve të dendura të shiut. Drejtori teknik i sillet kanalizimit qarku Shkodër, inxhinier Lazer Pema, tha se kanali ujërave të bardha ishte i mbushur jo vetëm me bimësi, por edhe mbeturina të hedhura nga persona të papërgjegjshëm. Sipas një plani që kemi, është një plan gjithmonë në prag të shinave, ne vazhdojmë pastrojmë kanal një gorë qytetit. Qëllimi kryesor është që në rast se shirave, ky kanal funksionojnë sa më mirë, në mënyrë që të evitojnë sa më shumë përmbytjen e qytetit ose me vonë rrezik banesat ose rrugët e qytetit aty. Kanali ka shumë meturina, ka një periudhë ndoshta 2 vjeçare që s'është pastruar, por vetë karakteri i llojit bimësisë si ashtu e pengon kanalin, janë tharra që është ndoshta bimësia më e keqe e mundshme në këtë punë. Me gjithatë, ne po pastrojmë kanalin në dy skarpate, njëkohësisht edhe bazamentin. Këtu gjajmë meturinë nga matë nërshme, gjajmë meturinë të murta. Dhe që e rasin për me shfezu me thanë që gjitha këtor që shkarkojnë këtu meturinë, aja është në kundërshtim plot me ligjin, si dhe mos meturinë të murta, pra na do të sankcionohet për çdo element, për çdo person, ose çdo kamion që vjen e shkarkon në kanal, ka sankcione administrative, njëkohësisht edhe njëjë penale. Ndërmarrja u sillet kanalizimit qarku Shkodër me herët mori masa të duhura për pastrimet e kanaleve, tubacioneve, posejtave dhe kunetave në kuadër të planit për përballimin e rreshjeve të shiut përgjatë dimrit.